li atëherë. Unë kur kam pas netur këtu, gjithmonë kam pas kërkuar, dua flit. Dhe gjithmonë kur shkoja në për këto lokale që ishin pak më tradicionale, unë isha e para flit, haja flit dhe bëja 2 orë pastaj vrap. Që sepse ajo ka shumë kalori dhe unë gjithkohës me atë kujdesin, me dietat, me trupin, se edhe televizionet e kamerat të kufizojnë të kjo gjëja. Ti nuk mundesh të tash gjithmonë edhe të bësh do të gjithmonë atë që do. Por që u bëra shumë muaj dhe para ca ditësh, pash në për Instagram, që këshin nxalë ca meme për fli, nuk e di, dhe thash, o zotë e matë, më së hupër, të shkojnë për shtim, dhe të ha fli. Kështu që në base, kur dalë nga këtu do... E në s'ka anë fli, të këshin ditë me të siguru fli për sot, me të prit njërën më të mirë, po se kemi di që flia është e preferuara. Është shumë, super. Po prej qyteteve tjera, ke arrit me vizitu, Prizrenin e përmende? Prizrenin po, ka qenë një periudhë që e frekuentoja shpesh, sepse bashkëpunoja me disa djema tje për punë, dhe qëllonte që isha një herë në 2 javë, ose ka pasur raste edhe çdo javë me Prizrenin. Pastaj, vendet tjera, kam jetuar në Frizaj, vjetë, një 8 muaj, 9 muaj, besoj, di pak të në ato vëndet atje, shumë qytet i bukur, shumë njerëz dashur, edhe kash, dhe vëndet tjerë nuk i di më të ndrejtën. Për ndalëmi pak, me më tregu se a ka qenë gjithmonë kështu pro reality show si Big Brother, e kemi ndu ndë njerë vetën aty, apo ka arë diqka krejt spontanesht, e kemi ndu gjatë pjesëmarjen? Unë e kam thënë dhe tjera që gjithmonë daljet e mija televizive janë kanë ardhur, unë kam qenë gjithmonë punën time dhe gjithmonë ka ardhur dikush dhe më ka thënë që dhe bësh këtë, bëhet kjo gjë, a do marrësh pjesë këtu, dhe unë kam atë që unë jam shumë kurioze, edhe kurioziteti do vrasi mace dhe e ditë si që shpreja, po unë nga e kurioziteti ma më pëlqen që të eksploroj, se e shikojnë që se sa e shëndeshme mund tjetë si situatë. Ndërjerë njërë jo nuk e din, edhe pak të më përshumë vratër o nuk e dija, me që ta të është një eksperiencë që është shumë e vështirë, nuk është fare e thjeshtë, nuk është fare, nuk duhet, pak të përmendimin tim, nuk duhet marrë për atë pjesën që duhet bëhem e famshme. Thonë, unë kisha marrë pjesë të një reality show tjetër në Shqipëri dhe isha hasur me ato komentet që të vinë negative, pozitive, njerëz që të rrasin në rrugë që ti nuk i nje. Zënë, kam qenë dhe më e vogël atërë dhe sikur ju tremë bja pak, po kurse Big Brother-i i Kosovës ishte që unë u shpërndava dhe në Kosovë emri Vivian, kuptan, edhe sa më shumë të shpërndash, aq më e madhe është përgjegjësia që ti ke ndaj publikut, ndaj njerëzve,